Morën mbështetje Kur ka për çka pas? je tu fol. A kam pas Nik, shtesa? Nuk ke përvojë në këtë aspekt. Po, Mos po se jo. Unë nuk pe kuptoj që çështjen pse po thuni diasporën pe manipulon Albini. Unë nuk thash një tha që pe manipulon. Po ju thatë Bile që pi bona fol, vijen pi fol, ndarëse. po tha pi fol Diaspora nuk mirë edhe manipulohet, mandej Nita. pikërisht, ata nuk Na janë jemi fëmijë, të ata thonë pe që shohin që familjet e veta po jetojnë shumë ma mirë edhe pe shohin që po kanë llogari me votu këtë qeveri se o ty kry punë. Çfarë punë që O ty kry punë, o ty mbështet mëre, o ty mbështet familjet, kur ka pas edhe një herë, kur ka pas shtesa, kur kanë pas fëmijët shtesa, kur Nita, kanë pas lehonat A shtesa. t'tregoj diçka Kur Nita? ka A e din me pas? që ato shtesa që ka blini? Unë po të pys kur A e kam din pas, sa mundet, kur çka ka, a mundet ka me pas ofru ma bebës herët, vet. a ka pas ma Se besoj herët, që as ti po, a s'ke ka fëmijë, pas, nuk e veç din thuj sa janë po se jo, a shpenzimet ka e tyre. pas, Që s'kam a ka pas mëre mbështetje kur ka për çka pas? je tu fol. A kam pas Nik, shtesa? Nuk ke përvojë në këtë aspekt. Po thuj Mos po se jo. Okej, Po ti tash mos e thuj nisëm. përvojë se t'ju kapte përvoja jam, po ta bëj një pyetje që thot po se jo. A ka pas shtesa ma Ka pas herët? edhe Kur ka shtesa, edhe pas? rritjet pagave, Kur ka edhe pas mbështetje, shtesa? po nuk e Kisha di. Ai kena rrit rroga tri herë. Nuk e qembre një Nita, pjesë e sistemit, diaspora- nuk e Ti jap ma një argument edhe unë ta kthej. Pagat, Diaspora- cila Po, qeveri ka faleminderit.